Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Personazhe në Fokus. Të shtunat kalojnë shpejt dhe ne rikthehemi përsëri në të mbrëmjet të kësaj të shtune. Në këtë episod të radhës, në emisionin Personazhe në Fokus, sjellim një profil të ri dhe premtues në skenën publike dhe politike. Fabio Mirovsi, djali 25 vjeçar, që mban detyrën e drejtuesit të qendrës administrative Fjershegan. Ne kemi zgjedhur Fabion pikërisht në këtë ditë për të qenë me ju, për të dhënur juve ato idetë se si Fabio Mirovsi ka arritur të jetë pjesë e drejtimit të qendrës administrative Fjershegan. Fabio, faleminderit që ju jeni pjesë e përzgjedhur nga drejtuesit e rinj që kanë bërë këto zëvendësimet e fundit, jo thjesht se ju jeni pjesë e politikës, por ne të kemi zgjedhur si një djalë me perspektivë, si një djalë që sapo je futur në politikë dhe një djalë që drejton sot një qendër të madhe si është Fjershegani, nuk është kollaj të jesh pjesë e një drejtuesi. Përshëndetje Çimi, shumë faleminderit për ftesën. Në radhë parë të përgëzoj për emisionin dhe të uroj sa më shumë suksese, sepse shikueshmëria ka qenë goxha e lartë dhe ndjem krenar dhe jam i lumtur që jam pjesë e kësaj interviste. Për të gjithë ata që juve nuk u njohin, kush është Fabio Mirovsi? Unë jam Fabio Mirovsi, jam 25 vjeç, lindur dhe rritur në Lushnjë. Kam mbaruar gjimnazin po aty në qytetin e Lushnjës, kam mbaruar studimet e larta për drejtësi në Tiranë dhe aktualisht drejtoj qendrën administrative Fjershegan si një eksperiencë shumë e bukur dhe e rëndësishme për mua. Para se të vinë te kjo pjesë e eksperiencës juaj që drejtoni qendrën administrative në Fjershegan, ju keni qenë dhe antar i Freshit Socialist Mesadion në qytetin e Lushnjës. A është e vështirë që Fabio të jetë midis politikës dhe midis një drejtuesi? Nuk është as pak e vështirë, biles për mua ka qenë një binjakëzim shumë i bukur i të dyja rrugtimeve. Unë jam bërë pjesë e forumit rinor të Partisë Socialiste që prej vitit 2017, konkretisht në rajonin 2 në Lushnjë, duke u antarësuar atje si antar në forum rinor, dhe më pas në vitin 2020 duke vazhduar duke marrë drejtimin e kryetarit të Freshit për rajonin 2 në qytetin e Lushnjës. Ka qenë dëshirë më shumë se sa ta shikojmë si benefit apo si mund ta shikojmë gjithë nga jashtë politikën. Unë e kam parë gjithmonë me një pasion që dua të jem pjesë e kësaj strukture dhe nëse vlerësohem dhe nëse nuk vlerësohem, nuk e kam parë për poste politike apo për karrige personale. Kam dashur të jem aty, ndoshta pak dhe trashëgimi ose nga gjyshi im Osami Zeqari që ka qenë socialist ndër vite, ma ka rrënjosur pak në gjatë Partinë gjatë. Po. A është Fabio një zë i së ardhmës për komunitetin dhe politikat vendore? Si e shikon veten? Veten time e shoh duke u rritur gradualisht. Normalisht dhe ndonjëherë nuk mund të ngjisim ato shkallët gjitha 10 për një herë, por me punë dhe me arritje besoj se do të jenë strukturat përgjegjëse që do vlerësojnë dhe do ta shikojnë aftësitë e mia. Para se të kalojmë të pyetjet një pas njëshme, Fabio, unë do të kisha diçka dhe për shikuesin më shumë sepse jam kurioz të dinë, thonë, pse kaq shpejt në kaq moshë të re ky djalë kërkoi të merrte një drejtim të një institucioni që është pak shumë problematike. Qendrat administrative sot janë çik problematika, por shumë qytetarë, fermerë, gjithë kanë probleme të tyre në tokën, në familjen, në rrugën, në kanalizimet, gjithë e mëra. Si përballon Fabio këto kështu? Shiko, unë që fare në moshë dhe më të re, pa arritur së përfunduar i shkollën e lartë, jam angazhuar në punë të ndryshme, siç kam qenë pjesë e aleatit të identitet që është sot prodhimit pasaportave biometrike. Domethënë kam qenë gjithmonë i angazhuar me komunitetin, me punët, kam mbi 20 e ca certifikata trajnimi dhe kualifikimi në shumë shoqata ndryshme, në të cilat kam qenë pjesë pa ndonjë përfitim personal, po thjesht për të dhënë më të mirën për atë komunitet dhe nuk e shoh si ndonjë sfidë shumë të rëndë siç mund ta shohim gjerësisht që është punë shumë e ngarkuar. Për mua nuk është një ngarkesë shumë e madhe, e menaxhoj shumë mirë, e bëj me qejf këtë punë mbi të gjitha, e bëj me dashuri sepse dua të shërbej komunitetit ku kam shkuar dhe mos lë një imazh që nuk më priti ose nuk më dëgjoj. Kjo gjë nuk dua të ekzistojë tek unë. Ndoshta nuk mund të zgjidhun çdo gjë sepse përtej asaj modestisë dua të them që jo çdo gjë mund të realizohet. Por të paktën t'ja dëgjojmë hallin qytetarëve, kjo është motoja ime. Dëgjo, verifiko dhe shiko për një zgjidhje të mundshme. Fabio, kalojmë të pyetjet një nga një tani. Fabio, si ka qenë rrugtimi yt në antar i Freshit
deri në emërimin si drejtuesi i Qendrës Administrative Fishegani. Si ta përmenda edhe më parë, në vitin 2017 ishte dëshira ime personale për të antarësuar në Forumi Rinor Eurosocialist të Shqipërisë, konkretisht Dega Lushnje. Jam antarësuar atje, duke vazhduar me aktivitete, me organizime të ndryshme. Nuk kam pasur asnjëherë dëshirë për të shkëputur, sepse tash nuk e shija për ambisje personale, por e shikoja si një strukturë për ta bërë Shqipërinë më të mirë, si një zgjedhje më eficiente ndër zgjedhjet e tjera dhe isha pjesë aty. Më vonë, më pas, duke qenë se strukturat i vlerësuan aftësitë e mia, më dha rolin e drejtuesit në rajonin 2 në Lushnje për Forumin Rinor, të cilin e mbaj edhe sot si pozicion, sepse unë isha pjesë i rajonit 2 dhe merresha gjithmonë në organizime, me nisma humanitare, me çdo gjë dhe më vlerësua detyra e kryetarit Freshit në rajonin 2. Më pas, vim sot në vitin 2025, pas 5 vitesh drejtim në strukturën e Freshit në Lushnje të rajonit 2, vim sot dhe gjendemi përballë faktit që më është besuar detyra shumë e madhe. Çfarë të thot për ty të marrësh një detyrë kaq të rëndësishme, si është në një moshë kaq të re, një detyrë të rëndësishme, një drejtues i një qendre, bile se edhe me sa ishte para se ne të fushim për një emision, ne shikonin njerëz që thoshin djalë shumë i ri, shumë i pritur, shumë i buzëqeshur, shumë i komunikueshëm. Çfarë bën Fabion të tillë? Po ta nis me një përgjigje të shkurtër, më pas do ta zgjas që aftësitë ndonjëherë nuk varen nga mosha, po varen nga ajo çfarë ti ke dëshirë dhe di të bësh. Dhe për mua është përgjegjësi shumë e madhe, siç ta thash, por dua që t'ja shpërblej vetëm me punë. Puna ime besoj do të flasi vetë dhe do ta justifikoj dhe moshën për këta skeptikët, siç po ma shprehni dhe ju, që mund të mendojnë që vërtet jam i ri në këtë pozicion, por i kam të gjitha aftësitë e duhura për ta kryer këtë detyrë për te modestisë. Cilat janë sfidat e juaja që keni hasur apo keni marrë përshtypjet e mira, përshtypjet e këqija, pasi jeni mbruar këtu? Sfida ime më e madhe është dua të jem pranë çdo halli të qytetarit. Ja kam lënë detyrë si institucionit, si vetë kryeplejve që kanë në përfshata, çdo ankesë e qytetarëve dua të kaloj nga unë. Nuk dua që të ngeli qoftë merr zgjidhje apo nuk merr zgjidhje, çdo gjë dua të kaloj nga unë, të shkoj vetë nga afër, ta verifikoj situatën, nëse do të them të ndaj diçka në çdo urdhër pune ose verifikim që unë zjem në terren, veten time e vendos parin. Sepse dua të jem vetë sa më afër. Fabio, do të bëj një pyetje pak sikletshme në pjesën e sikletit tënd. Ka dikush që të pengon apo nuk të le të thotë, ama ku ky se ne kemi këtë pjesën. Po ne jemi një personazh në fokus që drejt për drejt, po dhe unë të zjerrë atë realitetin, jo të kemi thjesht ti jemi kështu ne, si jemi drejt për drejt, bardhëzi, pa ngjyra, ne ky jemi. Dhe unë jam shumë i hapur në pyetjet që ju më drejtoni. Deri tani punën e kam shumë të bukur dhe pa ndonjë lloj pengese, kam gjetur një ngrohtësi në të gjithë njësinë administrative të Fjesheganit dhe i vlerësoj dhe i falenderoj për gjithë mikpritjen dhe ngrohtësinë që ata më kanë dhënë. Si shikon punonjësit tua? Ka punonjës që janë të privuar që të punojnë dhe ka punonjës që më shpesh vinë thjesht në qendër administrative për të marrë rrogat dhe ata që ndrojnë jashtë tyre? Në qendrën time administrative Fjeshegan kjo lloj gjëje nuk ndodh. Për arsye sepse unë jam vetë një njerëz që të thash një herë dua këtë punë dhe vi nga ora 8 me 4:30 që ndroj këtu. Dhe nuk mund ta lejoj kurse si për te çdo lloj gjëje tjetër që nëse e bëj unë një gjë siç duhet ta shkeli dikush tjetër. Nuk e toleroj dot këtë. Si përgjigjesh skeptikëve që s'kan dëshira, i djalë shumë ajo që unë thash pak më parë. Si përgjigjesh? Skeptikëve i përgjigjen të gjithëve që kanë derën të hapur, të vinë, të bashkëbisedojnë, të sjellin kërkesat dhe ankesat e tyre këtu, dhe zgjidhja ime do të jetë përgjigje për ta. Të kaloj një pyetje që është pak me spesë dhe për ty, sepse emisioni është çdo të shtunë dhe normale hidhen në rrjetet sociale të gjitha me radhë dhe fjalët e tua do të marrin mend nga vetë qytetarët e zonës Fjesheganit. Cili është prioriteti juaj për zhvillimin e Fjesheganit? Keni një tip prioriteti që unë Fjeshegan do shkoj për kaq kohë, do bëj këto, aty ku kanë probleme qytetarët? Shiko, në qendrën administrative Fjeshegan ka nevojë për shumë investime, pavarësisht se janë bërë shumë punë të mira, duke filluar nga rrugë, por që nuk mund të them që çdo gjë është në rregull, sepse edhe qytetarët nëse do ta dëgjonin këtë, nuk do ta përqafonin si ide, ka nevojë për shumë investime, por kryesoret për mua janë rrugët, ndriçimi dhe kanalizimet. Gjërat kryesore që i do një njësi administrative, unë jam duke i shkelur vetë një nga një dhe dua të
me gjithë forcën dhe mbështetjen e strukturave përgjegjëse të filloj dhe të realizoj. Kemi filluar me to, por të jetë konstante kjo lloj ndërhyrje, jo me Ndiheshin mbështetur nga strukturat e Bashkisë Lushnjës dhe komuniteti vendor i përmbush detyrat si është. Këtu do ndalem pak më gjatë tek kjo pyetje, për arsye se kam një marrëdhënie shumë të mirë nga ana e institucionit dhe nga ana ime personale me prorët e mi, duke qenë se dhe vetë jam një njeri i komunikueshëm, nuk jam njeri i mbyllur. Falënderim të veçantë kam për bashkinë, konkretisht për ndërmarrjen e pasurisë publike, e cila na përgjigjet me çdo lloj kërkese që ne kemi, sepse vetë puna jon lidhet drejt për drejt me ndërmarrjen e pasurisë publike, pasi vetë njësia administrative nuk ka fonde. Çdo kërkesë që ne kemi e drejtojmë në ndërmarrjen e pasurisë dhe për të vazhduar pastaj në pjesën më të rëndësishme me titullarin e institucionit, konkretisht kryetaren Eliselda Sefa. Njoja ime është jashtë pozicionit, sepse jam njohur që në vitin 2017 kur kam qenë pjesë e strukturave të Freshit dhe më parë kryetarja ka qenë drejtuese në strukturat e Partisë Socialiste. Kemi pas një marrëdhënie shumë të mirë, ndoshta dua të tregoj edhe një histori të vogël. Në kohën e gjimnazit, unë kam qenë presidenti i senatit shkollës dhe merresha me organizime me çdo gjë dhe çdo ankesë, çdo kërkesë që kishim nga shkolla e drejtoja në bashki. Dhe asë kohë kryetarja ka qenë shefi kabinetit dhe për çdo gjë, për çdo ankesë që ne kishim më përgjigje dhe më lidhte puna që atëherë dhe ndihem shumë i lumtur sot që e kam kolege dhe ndihem shumë i mbështetur dhe shumë i suportuar nga të gjithë strukturat e bashkisë. Përveç institucionit bashkisë që sapo e thatë, mbështetje politike nga lart keni? Absolutisht, mbështetja politike nuk na mungon, si nga qeveria qendrore dhe nga pushteti vendor, siç e ta përmenda. Deputetët e zonës i kemi shumë të pranishëm në zonë, për çdo problematikë që ka, i përgjigjen si mua, si qytetarëve, për të pritur qytetarët, për të verifikuar dhe për të zgjidhur çdo hall të tyre, për të vazhduar më pas tek numri 1 i të gjithë politikës së qarkut, e cila është shumë e hapur, shumë pozitive për çdo lloj bashkëpunimi me ne, zonja Belinda Balluku, cilën e falenderoj për çdo suport që i jep njësisë tonë, për çdo investim që ka bërë dhe për çdo investim që na ka premtuar që do të sjellë në njësinë tonë. Çfarë mesazhi jepni ju si një i ri në një drejtim të ri, duke përfshirë dhe jetën publike, por dhe jetën politike? Unë deri tani kam arritur të gërshetoj të dyja këto dhe më pëlqen mënyra e jetës si politike, si jetës tjetër. Këshilla ime është që të gjithë duhet merremi me politikë, pavarësisht ngjyrimeve apo zgjedhjeve që ne mund të bëjmë. Ne vetë jeta ose vetë shteti është i varur nga politika. Pse do thuash? Sepse një ligj që do dalë nesër për arsimin do varet nga politika, apo jo? Një ligj që do dalë për pushteti vendor apo për të bërë një gjë të mirë për fjeshtëgarin, normalisht që varet nga politika dhe po nuk kontribuan të gjithë që kjo politika të jetë ajo që duhet dhe të jenë njerëzit e duhur në drejtim, nuk mund të sjellin gjëra të mira dhe të hesin duke ndjetur pasiv, duke mos folur, duke ndjetur atë jetën tonë të mbyllur familjare dhe mos të angazhohemi. Përveç kësaj se mesazhet i dhe të forta dhe të qarta për audiencën e emisionit Personazhe në Fokus, por dhe vetë si Fabio. Si është Fabio në jashtë zyre? Jashtë zyre, unë jam po i njëjti qim, jam njeri pozitiv, bashkëbisedoj me qytetarët, jam i hapur si jashtë pune, si në punë, unë telefonin tim e kam të hapur 24 orë, kushdo që ka probleme, nuk e shoh këtë punë deri në orën 4 dhe mbarova. Kushdo që ka një problem, unë vi dhe masdite, e komunikoj, e shoh, nuk është e thënë që brenda orarit zyrtar dhe jam ai strikti unë dhe nuk dal dot nga kjo, jo. Jam i hapur, jam tip pozitiv, bashkëpunues dhe pika ime më e fortë është bashkëbisedimi, besoj me njerëzit. E kam të Kryeshtarët e emisionit tonë do ishte edhe një pyetje tjetër nëse do mundeshin. Cilat janë pasionet dhe hobet që ju keni për ditë? Pasioni dhe hobi im është mbas punës kam një jetë të rregullt familjare me ata miqtë e mi, me 2-3 miq që unë konsumoj mbas dite, një kafe, një darkë ndoshta me miqtë e mi, nuk është Fabio kështu qëndron gjithmonë në buzëqeshur? Po, kështu qëndroj sepse kam ndoshta mendoj që
është e lindur gjëja çimi, nuk është e fituar. Me natyrë. Pozitiviteti, po. Ju jeni dhe vetë tip orator dhe pozitiv dhe besoj e kuptoni mirë të lloj pyetje që më drejtoni. Përveç këtyre që ne folëm, gjithçka dhe akoma do vazhdojnë të pyesim. A ka diçka Fabio në vetvete që do ta ndaj me mitë emisionit Personazhe në Fokus, diçka që në jetën e tij të përditshme, jo vetëm sot, por që në kohën e student, antar i freshit, takime strukturat e partisë, sot drejtuesi në qendra administrative, debatet apo konvergjenca që ti ke marrë në moment që je bërë drejtuesi i qendrës administrative Fjeshegan, gurut e goditur jo në kohën tënde, po në institucion apo nga jashtë apo nga brenda. Si shikon këto? Shiko, çimi, unë kam një parim në punën që marr, nuk e marr asnjëherë një detyrë nëse unë nuk i dal dot në krye ta shikoj me skepticizëm, por shikoj gjithmonë objektivin. Jo vetëm në punë, por edhe në jetë unë ndjek gjithmonë objektivin dhe nuk shikoj devijimet gjatë rrugës ose pengesat. E kam të aftësi që më është dhënë kjo detyrë, dua të tregoj veten time me punë dhe nuk merrem me pjesën tjetër që mund të jenë skeptik apo dua të hyj pak vetë pjesa politike që ju e përmendët, nuk dua të them që gjithmonë se normalisht debate ka, domethënë siç dhe ju e përmendët, por të gjithëve atyre që merren me politikë ose që janë të rinj dua t'i them këtë që angazhohuni, mos u dekurajoni, mos u tërhiqni, sepse vjen një ditë që nëse ke aftësi, nëse ke dëshirë ta bësh diçka, vlerësohesh. Dhe unë jam një shembull që vërtet jam vlerësuar. Kush është mbështetja juaj? Mbështetja ime në çfarë drejtimi e... Kush është ata që mbështesin Fabion jo vetëm në pjesën institucionale, po pjesë familjare ditamare? Kush është mbështetja juaj? Mbështetja ime më e madhe janë familja ime, normalisht si çdo person dhe miqtë e mi të afërt. Unë kam një rrjet të gjerë njohjesh, njoh shumë persona, por miq i kam të zgjedhur dhe i kam të pakët me të cilët ndaj problematika ndryshme. A merr këshilla Fabio kur komunikon? Po, absolutisht, marr këshilla dhe rekomandime, nuk është jam njëri që vendos unë edhe pikë, çdo gjë e konsultoj me 2-3 persona që unë vërtet kam besim si çdo njeri me një detyrë që ndërmerr. Përveç se ju na treguat dhe hobet dhe të gjitha, vazhdon të lexoj Fabio? Po, unë studimin e kam me pasion, sepse dhe universitetin e kam mbaruar me mesatare të mirë dhe leximi është pasioni im, sidomos librat në fushën e jurisprudencës. Me këtë se dolën të fushën e jurisprudencës që ju jeni pjesë e saj. Si shikoni sot ju jeni drejtues? A janë pjesa e punës në një drejtues i qendrës administrative? Nëse mund të jesh në një politikë akoma më të madhe që këto ligjet e bëra, si funksionojnë? Shiko, ligjet normalisht janë bërë nga një komision ekspertësh, por në Shqipëri ndoshta ka nevojë për përmirësime, por besoj se duke qenë se jam i ri jurist dhe kam dëshirën e madhe për të kontribuar dhe në sistemin e drejtësisë, besoj se do merrem dhe vetë me reformën, do ta jap kontributin tim për përmirësimin e reformave ligjore apo ngerçeve që mund të jenë ditët e sotme në aspektin ligjor. A ka ngerçe institucioni qendrës administrative me institucionin e bashkisë ku ju keni përcjell dokumentacione? Ka në ngerç? Jo, absolutisht, nuk kemi asnjë ngerç, siç ta përmenda edhe më parë, deri sot nuk kam hasur asnjë lloj pengese dhe problematike. Për çdo lloj nevoje që ka pas njësia administrative, maksimalisht ka zgjatur 1 deri në 2 ditë përgjigja nga bashkia dhe institucionet në varësi të saj. Jam shumë i kënaqur për këtë gjë. Ta them pa asnjë lloj modestie këtë dhe pa asnjë lloj bërje qefi askujt. Ndihem vërtet i mbështetur sepse puna ka ecur. Ku është veten pas 5 apo 10 vitesh Fabio? Në politikë, në administratë publike, ku? Më bën pyetje shumë të goditura dhe të bukura, sepse unë kam dy rrugë, pasion dhe dëshirë që janë politika dhe drejtësia, por që ti gërshetosh të dyja bashkë nuk i gërsheton dot, sepse sistemi i drejtësisë nuk e pranon angazhimin në politikë. Dhe meqense ma bëre pyetjen të ndarë me vite, deri në brenda atij 10 vjeçari e shoh veten administrat për të bërë punë të mira dhe mbas një 10 vjeçari pasioni im është të ndjek magjistraturën dhe të arrij pozicionin e prokurorit në Republikën e Shqipërisë. Në atë moment do ta quaj veten të arrijë në profesion,
sepse e kam ëndër që në gjimnaz, prandaj ju futa dhe juridiku, sepse kam pas mundësi të tjera të zgjidhja dhe në degët e mjekësisë. Por në qoftë do zgjidhja në degët e mjekësisë do ishin profesion për mua, ndërsa juridiku është pasion. Dhe besoj nuk do ta lë pas pasionin tim, edhe pse kam ambicien për të vazhduar rrugtimin tim edhe në administrat. Por që një eksperiencë e mirë 10 vjeçare në administrat, besoj do ishte shumë e vlefshme për mua për të vazhduar më pas në sistemin e drejtësisë. Si student i mirë i gjimnazit, si student i mirë i Universitetit të Drejtësisë në Tiranë, çfarë thirrje do të kishit ju për të gjithë ata të rinj që kërkojnë të jenë futur në politikë, të dalin nga politika, të marrin opsione të ndryshme në drejtimet e administratës, apo të jenë pjesë apo mos të jenë pjesë? Shiko, unë do të thoja këtë që të gjithë duhet të angazhohen dhe vlerësimi i çimit vjen në një moment atëherë kur nuk e kërkon dhe nuk e pret. Mund të kesh ambicie sa të duash ti, por politika ngjitet shkallë. Nuk është se e dua unë sot këtë pozë do ta marr sot. Unë nuk kam qenë i angazhuar, ndoshta në ato vite kam qenë dhe i vogël se s'kisha përfunduar shkollën, por që dhe në momentet ku jemi sot, për mua ka qenë një vlerësim shumë i madh dhe një surprizë le të themi në mënyrën se si më ka ardhur emërimi në njësinë administrative dhe dua të dalë ke pjesa që kush punon dhe kush i shfaq ato aftësitë e veta dhe duket që është i aftë ta bëj diçka vlerësohet. Dua ta shërënjosim këtë idenë që politika nuk vlerëson njerëz apo angazhimi. Normalisht duhen dhe aftësitë tua sepse nuk ecën dot më tej. Ka ambicie Fabio që të kapi pjesën e bashkisë apo pjesën e një si ta themi se sot problematikat janë të ndryshme dhe nuk ka të mbaruar në Shqipëri, po të jesh pjesë e administratave qendrore? Çimi, pyetjet i ke shumë të goditura ta thashë më parë, por nëse aftësitë e mia përqafohen nga populli dhe nga institucionet përgjegjëse, unë jam i hapur dhe i aftë për të marrë çdo lloj përgjegjësie që më ngarkohet në çfarëdo lloj sektori. Nuk i trembem jo vetëm në administratë, në shëndetësi, në tatime, ku të jetë profesioni im ligjor hyn dhe unë i përgjigjem dhe e marr përsipër si detyrë, sepse e ndjej veten të aftë për ta bërë, për mos u dukur pak. Nëse do ta kthejmë kohën 2 muaj pas. Po. Do të vinë një ofertë midis 2 opsionesh, drejtues qendra administrative që ju keni 2 muaj që e vazhdoni, po, apo një opsion tjetër për marrë një shembull nën kryetar bashkie. Këtë do zgjidhje. Shiko, do ta zgjidhja pjesën e drejtuesit qendrës administrative, sepse të mëson shumë gjëra. Kjo ankesa nga më të ndryshmet, rrihesh me problematika të shumta me njerëzit, duke filluar nga ndriçimi, gjelbrimi, kanalizimet, çdo gjë, fiton një eksperiencë shumë të bukur dhe shumë të nevojshme për të vazhduar më pas në pozicione tjera siç dhe ju po flisni. Do të isha i hapur për çdo lloj përgjegjësie. Para disa ditësh këtu në qendrën administrative Fjeshegan u bë dhe dëgjesa publike për buxhetin 2026-2028. Nga unë isha ndoqja vetë atë si dëgjes, pasi unë dhe kam e pak njerëz të këtej nga kjo zonë. Po, nuk diskutohet. Dhe shumë njerëz që ishin në atë takim krijonin atë besimin e madh duke thënë që shiko, këtë djalin e na ka rënë si dhuratë, na ka ardhur si dhuratë, na ka ardhur si premtim, na ka ardhur si diçka e gjithmonë flitej për emrin tënd, për mënyrën e komunikimit. Si ke për këta njerëz? Si ke përfituar këtë lloj respekti ndaj tjerëve? Këtë lloj respekti e kam përfituar pa pasur ndonjë njohje personale më parë me këta njerëz, dhe vetëm duke i pritur, duke i shërbyer, duke shkuar, duke verifikuar hallin e tyre dhe duke e zgjidhur. Nuk e kam arritur me asnjë lloj gjëje tjetër dhe i falenderoj shumë të gjithë ata që janë falënderues ndaj meje për çdo gjë që unë bëj, edhe pse unë s'po bëj asgjë për ata, sepse po bëj vetëm detyrën që më ka besuar qeveria dhe bashkia. Për mua nuk më duket se... Fabio, pak në pak emisionit tonë erdhi fundi dhe ne jemi bashkë, ishte kënaqësi që unë pata në këtë emision dhe do ishte kënaqësi jo vetëm për ju, po edhe për shikuesit e emisionit, po edhe për të rinjit për ta ndjekur të emision, se çdo të thotë që një i ri me dije, me vizione të drejtojë një qendër administrative, sot si është qendra administrative, në një moshë 25 vjeçare. Cili do të ishte mesazhi juaj i fortë për të rinjin që po largohen nga Shqipëria e për shumë të tjerë që sot të riktheheni vendit tonë për ta rikthyer këtë vendin tonë ashtu si ne kërkojmë të shkojmë në vendet e Bashkimit Evropian. Për çdo të ri
dhe të re që jo vetëm njësisë që kam, por për të gjithë Shqipërisë, unë kam një mesazh shumë të fortë që askush më mirë se ne nuk mund ta bëj këtë vend dhe të shohin mundësitë të cilat ofron qeveria, bashkia apo dhe njësitë vendore të punësimit, sepse po të kesh dëshirën, pasionin dhe vizionin dhe këtu hecën dhe bëhet jeta si ta kërkosh, ndoshta në vitet e ardhshme do jemi dhe pjesë e Bashkimit Evropian, edhe pse jo çdo kush, çdo gjë do barazohet me ta dhe mos i lëm prindrit tan vetëm sepse nuk ka kush të përgjigje tjetër veç ne të rinjve për këtë vend. Fabio, të falenderoj që ishe pjesë e emisionit Personazhe në Fokus. Ke diçka tjetër për të thënë? Çimi, kënaqësia është e imja dhe të falenderoj për pyetjet goxha të spikatura që më bët për të treguar dhe unë më shumë veten dhe për të treguar për gjithë ata që nuk njohin se kush është Fabio në zyrë apo në politikë apo përtej këtyre. Të dashur miq e mi, edhe për sonde, në këtë të shtunë, i japim fund e emisionit së bashku me Fabion. Natën e mirë dhe mirë takofshim të shtunën e ardhshme.